Jo, për një martesë e cila nuk ka njohurit më hershme. Nuk mund të ketë martesë sukseshme dhe bashkëshortësit sukseshme qofse gjërat i zgjidhen të tjerët. Si që ka pas ndodhë në kohën e zemanit, ku e njifte burri ose dhondre e njifte nusën natën e martesës. E fatkeqësisht gjithë kjo bëjnë e emër të fesë dhe të besimit. Ndërkohë që në kohën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, vjen një vajzë tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam dhe i thotë pejgamberit Zotit, më ka martuar babai pa lejen time. Po mirë moj bi, ti çfarë mendon? Tha unë nuk e dua të burr. Si marton baba mu pa e ditur? Pa pasur pëlqimin tim. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kjo martesë konsiderohet e prishur, e shfuqizuar e pavlefshme. Pastaj vjen mbas 2 ditësh tek pejgamberi i Zotit. Thotë pejgamberi i Zotit. E thotë pejgamberi sa sem po. Thotë pejgamberi i Zotit kam vendosur që të martohem me djalin. Sa pejgamberi sa sem po, pse ti e the atë që the më përpara, dëgjojni gruan e mençur muslimane që ka jetuar në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Desh ta tha që këtë punë baballarët mos ta bëjnë rrugë dhe ligj për vajzat e tyre. Vjen një djalosh, vjen një grua tjetër të pejgamberit sa sërëm. Tha do pejgamberit Zotit, jam feju me filanin. I tha pejgamberit sërëm, a e ke parë, a e ke shikuar, shihe mirë tha se në sytë e nësarve ka një plaçk të bardhë. A ka një iqë se ka të bardhë synën? Por se qëllimi i pejgamberit sa sërëm ishte që martesa nuk mund tjetë e sukseshme në qofë se njëri nuk ka njohurit më hershme, qofse njëri nuk ka djenit më heshme për partnerin e jetës i cili do tjetë shtylla e shtëpisë në rastin e burrit dhe edukatorja e fëmijëve në rastin e bashkëshortëve.